Në kalatat e portit të Durrësit gjatë periudhës 4 mujore, janar-prill të këtij viti, janë përpunuar 1.170.000 ton madhra ose 80.000 ton më shumë se sa e njëta periudhë e vitit 2014. Nga statistikat portuale mësohet se importet zën 53.6% të vëllimit të madhrave, ndërsa eksportet 46.4%. Madhrat made in Albania që janë nisur nga Durrësi drejt destinacioneve të tjera arrinë në mbi 519.000 ton, ose 63.7 ton më shumë se sa e njëta periudhë e vitit të kaluar. Klinkeri, Cimento me Paleta dhe La Marina janë madhrat kryesore të eksportuara gjatë këtij 4 mujori. Anijet kanë transportuar nga Durrësi mbi 439.000 ton madhra ose 60.000 ton më shumë se sa e njëta periudhë e vitit të kaluar. Ndërkaq edhe tragetet kanë transportuar 5% madhra më shumë se sa 4 mujori par i vitit 2014. Në terminalin e kontenjerve janë përpunuar 434.537 ton madhra dhe krahasuar në njësi kontenjeri rezulton me një rritje prej 1.617 kontenjer më shumë. Ndërkohë referuar gjithë një periudhës 4 mujore, janar-prill të këtij viti, tragjetet e linjave janë shfrytzuar nga 150.565 udhëtarë shqiptarë dhe të huaj, një shifër kjo 1% më e lartë se sa 4 mujori i parë i vitit kaluar. Megjithse tragjetet kanë kryer 9 lundrime më pak se sa e njëta periudhë e vitit kaluar, shifrat e transportit të madhrave në 4 muajt e parë të vitit 2015 kanë arritur në 243.415 tonë, ose 5% më shumë se sa e njëta periudhë e vitit 2014. Sipas të njëjtave burime operative, 90.977 udhëtarë janë nisur me tragjete drejt porteve të Barit, Brindisit, Triestes dhe Anconës, duke shënuar një rritje prej 8% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit paraardhës. Numri udhëtarëve në hyrje ka qenë shumë i vogël se në dalje, vetëm 59.588 persona, duke regjistruar një rënje prej 9%. Statistikat portuale bëjnë me dije se shifrat e udhëtarëve vendas që shfrytëzojnë tragjetet kanë shënuar një rritje prej 5%, ndërsa është regjistruar një rënje prej 13% e udhëtarëve të huaj që zgjedhin këtë lloj shërbimi. Rritje prej 7% ka pasur edhe në transportin e kamioneve me tragjete, ndërkohë që vihet re një rënje prej 5% në numrin e përgjithshëm të autoveturave. Gjatë këtij 4 mujori, tragjetet kanë transportuar 25.991 autovetura dhe mbi 21.000 kamion dhe trailer.